Të sa më të kalon në përjet kam të më çaj. Jo, s'kam ofendë më kam. Jo, ti thënë se kjo jashtë emisioni do të bëhet kështu kështu ofendime tolta që i takojnë një. Çi sa çka kam thonë ban jashtë emisioni çka? Përdo, çka ke thonë? Hajt veç ofendoni ne sa më dha ti marr me veti fill që nxjerrë ti shtuaj. Hajt veç veç ato jam topoj. Po ju betohem. Veç atë prani ne ofendim me veti fill. Të upni drejtën e çmimit. Ne ja folni tash, hajde, hajde. Hajde, hajde. Çe, çe. Kemi kujdes. Folni, hajde. Edhe ku të ofendoj, të ofendoj. Edhe ku të bëni debate pa. Ja fola të të ofendove prof, tash të umë. Jo, ne hijen. Po, s'po bën mozo. Mui më thon dikun ja ul. Tash s'po bën mozo, a? Po. S'po bën mozo, a? Tash të ofendem. Hijen për mua mendimin tam. A është ofendem? A ke po hijen atë që më nikos? A është ofendem? Zakonisht bën bash gjitha. A është ofendem? A është to? Edhe nuk e sulmojnë të çfarë. Jo, është ofendem. Jo, jo, jo. Çete këtu, çete. Jo, jo. Jo, jo, le të krisë këtu ka kokë. Shumë gazetë se ki marr. Jo, po. Mu më pengon shumë kur rajnë njërës në sy edhe se lëviz qërpik i hes nuk i lëviz, që kjo më pengon më shumë ti. Luan. Shumë po ofendon Luan, po e di, krejt po ofendon. Po, ti e kjo ofendu sa me ti kjero më të kjero. Sa harë në debatit, diçka kjo në thot jeni rrëgoqa, jeni pashkum. Për çka me në thonë ashtu? Gjithë valla pashkum. Mishë cikafë, magistru kjo në jena krejta në alfabeta pashkum. Jo, jo, asë një herë si kom, a ty e dhe lulli ty pa ta thonë që ashtu. Jo, krejtve, ju i një rrëgoqa, Qëtë si. E pëse s'ki rajt, a ku me dina kom shkolla s'kom, jo po du me vetë që po të tapë. A me se shkollë s'kina kërku shpia, banjes a kina shkollë s'kina kërku shpia. Po jo mërë në shkollën e kom kry, o vla, pëse s'kom magistru. E i kom jeshtë të që i kanë kry ka 7-8 shkolla që i kanë titu të ndira të dhe. Po pëse me më thonë për çka? Për çka me më thonë s'ki shkollë? Shëtë që menë për diçka që s'ki lidhje, vjen keqë. Nuk shes men se i kom të mija të në, për me shikë s'ka ma virjen. Ok, pikpamja jote. E, qaq. Pikpamja jote, moje për vetë. Kisha kuptu me kon famen, me më gjëlezu për moje për vetë. Luan, moje për vetë. Luan, be gentleman. Gentleman me gentlewoman. Po dhe, po be gentleman mas poj, mas ne. Ju kuptej notin, ju kuptej lojen edhe kaj që ka përbohet këtu, ju kuptej presionin, po mënoj, pa pas nevoj me e thonë nëj fjallë që s'duhet. Kjo dhe apora më vjen keq, a kema ty? Kjo dhe apora. Jo, për filoka, që ka tha jo gjëzëndje, a njësim me të fundë. Ja, njësim drejt me jo, shqipori. Edhe ti s'po e le mungi. Pus ja lojnë vërtit, është. Se s'jo mësu me njerëz, adi mësu me njëfoj me njerëz këtërum. A, ta është na pakën ty, do me thonë. Ta është na që si na këtërum, se na shkollin arrogoqa, pëse përrin me neve? Jo, po du me të fjell, do me thonë, nona e boba jam më nga rritë kesh, boba e nona jote ka rritë mirë. O, ku ku për veti, o, ku ku për veti, o, ku ku për veti. Që diljasht me boben, që diljasht. Mosu ali, qa jo shkull, qa jo që e ki bo, sa në sprym pun për t'kallë dzej. Shko me re hartat, më sa për hartat. E për hartat më kërnu, na? Po për përzina, o. Te shuj, nëse nuk e dhe. Te shuj, te se për shashtrista më se, shuj. Unë, për 17-vjeqar, e ku mbo, edhe është të publikume, në ki në internet ka shkesh. Ki specialista kanadez geopolitikës që e përdorin hartat e mija. Ti mund është mi talë me to? A me muje të fola? Po. Vala se të mija, se të publikume. A e ki qitë hartat e parit? Shja, do të formohet, bërle, se palire i të fola. Hartat e parat Republikës Kosovës e të një kërë. Palire, i shëkon me shkolle, i shëkon me shkolle që shtë të kishë ofëndu. Mja njës të me të folë për shakan, për unë si thamë kjo është do lakina, jo, respektaj, se bile njëri mësëm. Të respekta, o kuku, mas pori nësë me posë respekt për vetë, të në përdi kanë tjetër, okej? Mas pori, të në më thonë një ajo ideali që përdufëm e në kalzu neve që shumësien. Me dina është për kuptimi ka amë një? Ty të publikët ka kalzu me herganin që ke pasë, ka kalzu me në të parën, po të kena pipe për shtatë, po. Ik me vlo, ik vlo. Po ti s'kupton, tani apëshe, ta bin punën me kallëzu që ka janë? Në Meka. Se dhe pëse s'du me thonë kur të të njështë? Në Medina është, e kuptem, një qytet është. Po në me? Qëfar qyteti? El Medina qytet? Jo, Medina e ka e. A, Medina po. Po është edhe një El Medina. Pa dhe me thonë El Medina po. Po. El Medina. Është po edhe një, është një Medina, është një edhe El Medina. El. El Medina i ka shu që Eli, El Medina. E tash nga përmi ditë që ku është Medina, ku është El Medina, nga vynë hartat. Po jetë hartat të finat Kosovës. Nuk është ja under hartat. Nuk jam, po se po bëhet që shtu. O, ju jeni përshkullu. Mas pari kjo është ofendim që pe limitoni studimet e mija me një hartë.
ça që aftësi keni që e limitoni tek një hartë, edhe nuk e dini çka është harta më sporti. Jo, jo, po di nana, jo, nuk e di. Po Luane, di ç'është puna. Po di nana, jo. Po e dim ç'e keni këtu. A di çka është harta? Harta, jo, natnal, ç'të hyra që po vizdojnë ç'të hyra harta. Po çka jam me reklamue diçka, çfarë na çfarë reklamue? Reklamoj, haj. Ça do që e kia, ça do afti zgjodhën që e reklamoj. Pikante. Okej. Edhe gjëra të tjera ti e zgjodh. Okej. Unë kuptova zot. Mami është me punë zgjuar shumë gjë. Jo i ka. Ma profesionale është me punë zgjuar menaxher. Po di, ama më mirë me që unë jam më shumë me parime me qenë i zgjuar në shumë gjë. Më shumë sa ne. Më mirë është me qenë i zgjuar në orat 8 kur bën alarmi, se me qenë i zgjuar kur duhet më të lajm gjë. Ku ku valon ti mirë në tatë? Faktikisht tani duhet kar tani duhet fulis të ikli po. Dakord jam me këtë që tu thon. A është më mirë? Po vallë. Po, sinse në umorit t'i kje shumë t'lartë. Pa, të umorit atë ironis. Umorit ironis të dy janë. Po, unë e kisha fjallën, se Luane i tregon vëqë për harta. Jo, që e kri, apo se? Ka humor. Një sekundë do në dëngjë, një sekundë. Ka humor. Ka shako. Gjo igli. Ka shakot, shti me kje shfil. Ka satir, që duesh me adit kuptimin. Dhe me thonë, pi shakos është më afort satir. Ka lën një ironi, dhe me thonë, në shako mrena është edhe një ironi, një kunç. Një kunç aty që e bën. Mas ironis është shpëtia. Shpëtia? Shpëtia është kur e tall. Kur e tall, më thonë nuk është vetë, edhe në fund është ofendimi. Po. Është shumë vije holl opinionës së tjetrën. Njerëzin me bëu diçka i gore. Mundohen me bëu satir, bojnë një ironi, mundohen me bëu ironi, bojnë shpëti, mundohen me bëu shpëti, bojnë ofendim. Kriave ca boni një ofendim. Prej shakoni një ofendim. Prej shakos, me mri deri te ofendimi, po duhesh me i kalu edhe tri sene tjera. Nëse se i ofë me bo satir, me bo ironi, që to, që e në mrena, që më tha ti e i fortin këto, ti automatikisht pi shakos kalen në ofendim. Mirë pra, ina e ka me këtimi... Për që ato shpet, për që ato shpet, po mrim në të ofendimet të një i tjetërit. Nodat përpara të katullëve që janë nodat e burrave, u cellë që kjo, këta i kanë thonë rrotlla përpara. Ka si rrotlla janë kon që kjo. Një satira që kanë gjuajt fjalën me kuptim edhe këto çikat, këto mund të pengan që po bëjnë ofendim. Po thënë harta. Jo, ta shumë si me fëndu këto, mi thonë, ju dini me bove shpikër, edhe dini me me reklamu të pasme. Në faktë të ndërprejva, po ofendime vazhdimes po bojnë. Ofendime vazhdimes. Ofendime vazhdimes. Më mirë me zhuara në shumë gjëra, se sa vetëm në një gjë. Po, mirë me ditë shumë. Luan. Si person, po të këtë i tha shumë. Këto nuk... Këto po po bojnë shpotime ty. Po. Shpoti. Nuk bojnë ironi asë njerë cinizëm? Jo, jo. Me cinizëm folim, po këto po bojnë shpoti. Po talën me profesionin tënë, me hartat e tuja. Shpoti po bojnë. E pse? Adën? Se s'kanë... Po se s'kina nga shkodzina që janë atë. Okej, le. Apelen e mërë bërë. Le, ditë në shqarot një. Tu e më të bojnë shpoti me hartat e tuja. Dhe më thonë se që ato ti e kima specialitet. Jo, nuk është specialitet jam që janë. Specialitet është master, më thonë, geopolitika me zdhejot dhe lindjes mesme. Lindën e mesme, nuk e din atë shkoa lindja mesme. Këto nuk din sandwich, e din që një hardë. E ku me din të që s'dim, bërë? Ok, spjegum pra, qka është lindja mesme? Ku shjetë ti me ta spjegumune? Ja ku më spjegum susit edhe pesë, po morë, po që sandë. Edhe ku vizatu hartën edhe të partët, mërëm ti në patriota, Haverja, ma ta në gomë, që në e në di, bra. Qëtë se me qka po bërë, bërë një Kjo është mundje që kalëzën ti mu për patriotizm, se du të me pasur zëmër patriot, du të me konë zëmër, zëmër du të me konë patriot, zëmër po. Kisha qef me gjithë dhe në fund. Kështu e jopë shpikimin, po s'pele se mundje sa edukatës, po... Kisha qef me gjithë dhe në fund, lutëm. Po, mundje sa edukatës, s'kom shkollë, po. E di, po, nuk është pike dopta jo. Nuk e nuk është të thirrën kurrë. S'm kanë qiu prend shkollë çamë bom. Vjen kesh prend të miq s'm pikë shkollë. Se jam interesum të di. Ti mund si me marr edukatën këtë tjetër, edhe unë kam mungesë të edukatës, po mundon na me marr këtë kohën. Këto shka po bojnë me ty që e shpëti që po folin për harta të tuja nuk po ta marrin një pikë dop. Këto mendojnë që është pikë jo të dop të dhe tallën me çat punë tonën. Ti po mundohesh, nuk po mundohen me çit poshtë. Po mundohen me të kufizuar çato. Ti po mundohesh se mora shembullin shumë të keq. Tha është nisoj tha kur këto folin për hartat e mia, më thon, ju ty të ngjojnë veç për harta, si më thon juve pyrin ngjojnë veç për të fark këta dhe për panica. Ti e tha. Po, e vërtet unë e thash. Ta shumë të kallëzoj se u di profesionet kërkuj.
nuk ja u di, as ja u di shkollat. Sepse përveç teje që ki kalzu që fa shkollë e kitë tjertë, nuk kanë kalzu. Ka kalzu kjetë për shkollë baletit, oke. Okay. Këto din me bo mirë pasull. Po, po. I kam komplimentu shpash. Spikeshen pasull në gjellë në pastrim. I kam komplimentu gjithmonë. Po spikeshen që ato,